Përpos Zef Brozit, ish-kreut të gjykatës së kasacionit, sot gjykata e lartë, ka qenë dhe një prokuror ai që në mënyrë të papritur kërkoi lirimin në sallën e gjyqit të Fatos Nanos. Ish-prokurori i apelit Skënder Demiri, i cili ia ngriti nervat në qell Sali Berishës në vitin 95, kërkoi nxjerrjen nga burgu të liderit të opozitës dhe akuzoi strukturat e shtetit deri te presidenti që jo vetëm ka ndërhyrë në pavarësinë e drejtësisë, por edhe e kishin kërcënuar. Pasi e paralajmëruan se do të kishte probleme, i kërkuan të lërë dosjen dhe të largohej, ndërsa i ndryshuan vendimin të cilin Demiri e ribëri sërish. Por gjykata kërkoi pushim seance dhe pas urdhrave të tjerë të Berishës të përcjellë përmes kreut të prokurorisë së apelit Marenglen Rapi dhe të numrit 1 të SHIK Bashkim Gazidedes, u vendos që Fatos Nano të lihej në burg. Kam qenë gjithnjë një zbatues fanatik i ligjit dhe vetëm ligjit. Kur kërkova që Fatos Nano duhej liruar direkt në sallën e gjyqit pasi i takonte në bazë të ligjit, filluan telefonatat kërcënuese, përplasjet brenda prokurorisë së apelit me eprorët e mi, por edhe me segmente të tjera të shtetit. Madje u arrit deri atje sa më bën kërkesë ultimative që të hiqja dorë nga dosja e Fatos Nanos, që ta merrte dikush tjetër dhe të jepte vendimin për të. Unë refuzova në mënyrë kategorike, duke u përgjigjur vetëm me argumente ligjore dhe praktikën ligjore. Ka qenë shefi i prokurorisë së apelit ai që më paralajmëroi që të mos kërkoja në sallën e gjyqit lirimin e Fatos Nanos. Madje më kërcënoi se do të më hiqnin dhe dosjen dhe do t'ja kalonin një prokurori tjetër të apelit. Kishin bërë edhe një shkelje tjetër ligjore. Ata kishin ndryshuar vendimin tim, kërkesën time për lirimin e Fatos Nanos. Nuk e pranova dhe kërkova shtyrjen e seancës për gjysmëore dhe në këtë afat kohor me shpejtësi kam ribër kërkesën time për ta paraqitur në seancë. Unë u paraqita në seancë dhe pasi u dhash të drejtë avokatëve në kërkesën e tyre, kërkova lirimin direkt të Fatos Nanos nga burgu, deklaron prokurori i apelit e asaj kohe. Gjykata e apelit u rrethua me 3 gardhe policie dhe pjesëtar të SHIK. Demiri thotë se është përballur me kërcënimet dhe survejimet e Gazidedes ndërsa zgjidhja ka qenë private me të, duke e kërcënuar me kokë, një zgjidhje sipas rregullave të kanunit. Me Gazideden e zgjidha çështjen privatisht. I çova fjalë privatisht që të mos më shqetësonte më, të mos më ndiqte dhe survejonte më, pasi do të përgjigjej me kokën e tij nëse vijonte sërish kjo punë. Do ta bëja çështje personale pastaj, dhe kjo me sa duket ndikoi që unë të lehtësohesha një çik nga përndjekja, është shprehur Demiri kohë më vonë. Ish prokurori i apelit i asaj kohe ka qenë i bindur se ka zbatuar vetëm ligjin e kushtetutën dhe se nëse mbahej në burg pa asnjë vepër penale të kryer, ishte thjesht një dënim politik. Demiri thotë se kjo u konfirmua dhe nga organizatat ndërkombëtare të drejtave të njerëzit që e klasifikuan Fatos Nanon të burgosur politik dhe filluan kërkesën për lirimin e tij të menjëhershëm nga burgu. Madje edhe vetë Berisha e dinte se prokurori nuk kishte shkelur ligjin në lidhje me vendimin që kishte dhënë për lirimin e Fatos Nanos nga salla e gjyqit. Vetëm një javë pas vendimit më 28 korrik të vitit 95, Berisha shkoi në kuvend dhe kërkoi ndryshimin e ligjit. Me këtë ndryshim ligji Fatos Nano mbetej në burg gjithsesi. Avokatët kishin kërkuar nga gjykata riklasifikimin e veprës penale, përcaktimin e dënimeve të reja në raportet e dhëna nga 3 gjykatat shqiptare, në bazë të të cilave Fatos Nano duhet të lirohej. Prokurori Skënder Demiri, mbrojtës i akuzës, mbështeti avokatët dhe kërkesën e Fatos Nanos dhe kërkoi prishjen e vendimit të gjykatës së TPLN-s si të padrejtë. Garancia e liderit të Partisë Socialiste që të lirohej shikohej edhe në letrat që i dërgonte bashkëshortes së asaj kohe, Regina Nano, ku i thoshte se të përshëndes nga shtëpia në qelin 47 të burgut të Berishës, pasi ka të ngjarë të të largojnë nga ajo qeli, që për një vit u bë shtëpia jote, me siguri që do ndjesh edhe keqardhje. Ndërkaq, pas kësaj dhe mua do të më mungoj qelia me numrin 47. Por që për fat të keq, me gjithë këmbgulljen e opozitës së atëhershme, me gjithë këmbgulljen e organizatave ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, Nano nuk do të lirohej. Lirina e pa vetëm pas shpërthimit të burgjeve në marsin tragjik të vitit 97, ku pas rënjes së shtetit të gjithë dolën në liri. Muaj më vonë Fatos Nano do të merrte pafajësi në gjykatë dhe do ngjitej në karriken e kryeministrit pas zgjedhjeve të 97-s, për ta mbajtur këtë post një vit. Grushti i shtetit e rrëzoi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.